Në qershor erdhi në Besita për urojë një laborator në qendrën e mjekësisë familjare. Por tani 4 muaj më vonë, Isa Mustafa, pikërisht në këtë vend, po e bën sefte fillimin e punimeve për ndërtimin e objektit të ri shëndetësor. Përurimit të shpertat të Mustafës u ka në rënë sy mjekve në këtë qendër. Tash në për në qendra tjera, në matin tash nuk është shumë mati që është hapë, edhe në qendra tjera, 2-3 qendra tjera që në hapë në Dragodan, edhe këtu tash që 2 herë. E kreu i Prishtinës të martën nuk u ndalë me kaqë. Përurimit e ti vazhduan edhe në fshatin Barilev, ku po ashtu vuri gurë themelë. Pakise u la dhe motrave medicinale. Në qendër të rejë shëndetësore, Mustafa do të bëj edhe bardhoshen. Në këto tri fshatra, stacionet e mjekësisë familjare do të përfundohen brenda 120 ditëve. Është fjala për krijimin e kushteve shumë të mira për shëndetësi në pjesën rurale të Prishtinës, sepse në pjesën urbane kryesisht kemi rrumbullaksuar një rrjetë qendrave të mjekësisë familjare me një menaxhim mjaft mirë. Ndërtimi të tri qendrave do të kushtojë rreth 500.000 euro.